Çdo gjë kam frikë në këtë moment dhe tiroiden e kam shumë frikë. Dy herë shkoj me tumor nona ime. Sa e hoqi tumorin e dytë. Tani në verë, e dini. Dy herë. Pse kujto se do shpëtoj unë? Kujto se do shpëtoj unë. Trunin e kanë humbur. Jo thash nona ime ka humb lekët dhe rrugëve këtë herë. Se s'du me fol tu. Nuk du me fol tu, humbi lekët duke shku ke fmijt e mi. Kishe 2 orë rrugë e u ndalu me i vend se s'du me fol. Se nuk don ajo. Po, ka humb trunin prej meje. Nisa lekët unë, i nisa gjithë ato lekë. Është ke fëmijët e mi tani 10 ditë. Që të bëj? Ta leja pa lek, është nona ime si të qoftë, nuk flasim, s'flasim, ka humb trunin prej meje. Që të bëj? Ka arrit një moment shumë të keq për mua. Por nuk jam terezi. I kam qu, i kam qu, ka 3-4 ditë i kam qu. Nuk jam terezi. Nuk jam terezi. Kam shqetësim, kam ankthin, kam frikë për të ardhmen. Kam shumë frikë se jam femër, jam pa burrë. Si do më shkoj e ardhmja ime, kam shumë ankth, më shkon menja, për shumë gjëra. Kam frikë për shumë gjëra. 2 vjet i humba, mas këtyre karave, nuk zgjedhja asi dot, nuk zodha asi dot, asi gjë si thuhet, se po merret goja tani. Ktheu te Iliri, nuk kthehem te Iliri, jo, Iliri është i copë maskara, se s'du me shajt tu me fol. Iliri është vetëm interesaxhi për lek, si nga ana ime, si nga ana familjes time, nuk ka respekt për njeri, ai do vetëm lek, dashnorët e veta, nuk më intereson. Nuk kam humbur gjë në jetën time me atë burr. Boll, ai ka jetën e vet, unë kam jetën time. Nuk e du mo atë njeri, as ai s'më don. Kur ndahet çifti, s'ka mo respekt as për non, bab, fëmi, hec. Boll, më besoni. S'mund të flas këtu, s'du me fol. Nuk du me fol për asnjë lloj gjëje. Më lini rahat. Mos kujtoni se kam humbur kush e di se qa. Okej, s'kam qenë keq si tani, po mos kujtoni se kam humbur ndonjë mret. Mreta nuk ka. Ma mirë se vetja nuk bëj njeri. Boll. Boll. E nxjerrin kokën gjithë. Gjithë e nxjerrin kokën një ditë. Zoti malla, zoti malla. Si të shkoj jeta ime? Si të shkoj jeta ime? Të përfundoj me ilaçe. Do përfundoj me ilaçe. A di unë si do përfundoj? E kam stresin deri këtu. Nuk duroj dot. doroj dot më asnjë gjë. Fëmijët shumë mirë janë njerëz. Unë s'du me fol për fëmijët e mi, jo e dini nuk du me fol. Boll mi kanë tallë kalamajt, çunin e dini po. Boll, nuk du t'i përmend fare, nuk du. Nuk du. Video me ata unë nuk hedh mo, do t'i fshi gjithë videot me fëmijët e mi. Më vje keq, djali po shkon adoleshencë, goca po rritet, nuk mundem mo. Nuk mundem. Do t'i fshi të gjitha, vetëm se janë shumë video, kupton, janë shumë. Do t'i fshi. Le të ngelin me ça janë, nuk ka problem, vaj lesht, ça hiku, hiku. Po i hidhja videot, unë i hedhja për ju, se ju më thoshit na mungojnë kalamajt, na i trego kalamajt, na i bo kalamajt. Po nuk mundem unë t'i tregoj kalamajt në këtë botë që ka ardhë. E mi e fute. 5 minuta thu ti këtë punë kete. Nuk mund t'i tregoj më fëmijët e mi. Faleminderit. Rihanna. Nuk mund t'i tregoj më fëmijët e mi. Të me për veten time. I kam për veten, nuk i kam për tjerët. Vje keq. E ata kishin qef me bë TikTok me mu. Sa herë, po ça të bëj. Nuk mundem. Paktën derisa të shkojnë 18 vjeç. Aq. Janë shumë vegjël. Djali ka nevojë për mu. Mezi pres ta shoh, mezi pres kthehem. Sa gabime boja, nuk e di çfarë robi pas kam qenë. Nuk e di. E kam thonë unë është faj prindve. Faj prindit është gjithmonë. Kur robi nuk jeton adoleshencë, nuk përjeton adoleshencë, nuk përjeton rinin. Do ta përjetosh kur shko 30 pastaj. Faleminderit e zemra. Po unë s'jam më e vogël, unë jam tashi 36 do bëhet mars. Unë tashi përjetoj adoleshencën time, po shijoj jetën, kupton? Vetëm se bëj gabime, se jam torollake, jam budallaqe. Mama, dhe s'du me fol. Nuk du me fol. Nuk du me fol se m'ikën truni. Zoti madh. E urrej veten time. E urrej. Kam një karakter shumë keq. Kam një karakter shumë të keq. Nuk kam respekt për veten, për burrat. Gjithë më shkelin me këmbë. Unë s'kam respekt për veten time. Si mund të më respektojnë tjerët? Jam e lodhë. O zot i madh, që nëna, ku kam arrit? Ku kam arrit të hum trunin unë? Të hum trunin time. E kam hum trunin. Po këtë herë kam hum me shnetin, ky është problemi. Nuk e di, do doja të isha shumë e fortë. Do doja të isha shumë e fortë. Për Zotin. Mos krijoja varësi nga njerëzit, kupton? Sidomos nga burrat. Krijoj shumë varësi. Ndihem shumë e vetmuar. Lidhem edhe vdes për ato, bëj gjithçka për ato, bëj sikur me më lënë mua ato unë vdes. Maroj, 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 maroj. Veç se me më dash mu i dashuri burri, jam mundshë tërbom mas atyrve. Kupton? Tërbom. Nuk kam respekt edhe këta më shkelin mu, më shkelin, më shkelin, më shkelin. Unë të lutë si mut, të qajt, të vra vetën, e dëshpërume. A kam karakter, a kam respekt për vetën. Si mund të lusësh ti një burr? Si mund ta lusësh? A kupton? S'po flas për këtë Karen, po flas për gjithë. Për të gjithë. Kërkoj me zor dashuri, me zor, me zor. O shado ku je zemra. Unë duhet rri vetëm. Unë duhet i heq burrat nga jeta ime. Keq që me thonë me shoqët e mia, me shokët e mia, të pak që kam, shumë pak që kam. Faleminderit Orian, t'rujt Zoti. Të pak që kam, këto i shfrytëzojnë gjithë, i qinë robt, i marrin lek, dhurata, që nuk i marrin. Nuk duan t'ja din, i lejnë sot, si lejnë nesër, gjejnë tjera, biles marrin nga 2-3. 2-3. Kurse unë rri si mut. Jam 36 vjeçe në mars, unë do të gjej një person me kalu jetën. Unë një person me bashkëjetu, nuk është thonë me u martu se s'bën. Unë s'do bëj më fëmijë, unë dy fëmijë i kam, s'do pjedh më unë në zemra. S'do pjedh unë 50 vjeçe. Rri me gëz gjej një person që don, e një person që s'të don, të thot troç tjetër, nuk të du. Nuk jena njësoj. Jena raca ndryshme, e kupton? Unë si e çmenme, si e tërbume, si e tërbume, me si e tërbume, si që kam pas bo me të karën e para të marokenin, robqimin. Edhe për atë vrisja vetën dhe për atë. Vrisja vetën. Ai tu më tregu foto tu shi piçk tjetër, unë tu çmen mas atij, ai tu më rraf, tu më vjell. O mama mia, o mama mia. Kur do ndryshoj, unë o Zot, kur do ndryshoj, kur do m'japi Zoti mend, kur do m'japi Zoti mend mu, kur do m'japi. O Zot, e kam nis vitin të qajt, vetëm me sikletë, vetëm me halle. Pse nuk zej men? Pse nuk zej men? Pse nuk zej men? Jam e zhgënjume nga Tiranët. Më kanë braktis gjithë dhe shoqëria. 2-3 shoqe shqiptare që kisha, kur unë ndava, unë ikën dhe ato. Burrat nuk dun, grabiqare, shoqe kështu. TikTok, ato që njofa, ndolën gjithë kështu, besprema. Disa që do takoja, nuk erdhën, nuk bom. Kjo tjetra e funit, s'du ta përmend, e dini vetë si shkoi. Vendosi ma mirë një kar se sa mu si shoqe. Ku di unë? Ku di unë? Aq e keqe pas kam qenë. Aq e keqe. Nuk po gjej. Nuk po gjej. Ngroftësi. Nuk po gjej ngroftësi për zotin. Po edhe Klarisa ka bo për mu njerëz. I kam dhonë që i kam dhonë, po edhe ajo ka bo për mu. Problemi është si më vendosi më shumë një kar TikToku se sa mua. Kur kari TikToku ta fut gishtin, kupton? Gifteri. Gifteri ta fut gishtin në zemra. Do të martoj gifteri ty, pa vashme grosa e piçka ka bota. Edhe normal që dhe nga ajo është gënjeva. Normale, se unë e kam pas dashë si me qenë një motra ime e vogël, e kupton. Leni burrat, mo leni që nuk i shkon menja fare ke unë. As nuk dun t'ja dinë. Nuk dun t'ja dinë, moj nuk dun t'ja dinë. Unë nuk flas, se unë e kam thonë nuk flas, ma unë për gjërat e mia private. Po ta dini ju, unë nuk kam respekt për veten time. Nuk kam. Thot tjetri trash nuk të du, nuk të du, nuk të du, nuk të du. Nuk të du. Kupton nuk të du. Po. Nuk të du. Po ti vallë. Oh, zoti madh, për zotin. Më falni, se më bë me qesh ai kur komenton. Po e kisha muhabetin që ne fitojmë vetëm me mallkime, vetëm me shajt, me... Hy live unë më thot mu tjetri kurv. Unë kurv. Me ke po qihem, unë unë s'po qihem as me këta që kam. Edhe ky që kam nuk më qin. Nuk më qin, o vlla, nuk më qin, për zotin, për kokë ça doni të betohem. Mu më thënë kurvë. O, zoti madh. Nuk e di, more, nuk e di. Nuk më don as ky që kam, nuk më don. Oh, Allah. Oh, i më kapi dhimja gjithani. Të ka parë interneti duke qirë po pusho. Është ishi ime i zemra, ka i vit ai video. Ka hik ajo kohë. Ka hik. Oh, zot, ça i kam bo vetës? Ça i kam bo vetës time, pse më, pse s'më do njeri? Aman o njerëz, a jam e shumë tutë. U peshova, dje shkova ke vizitat e syve. Se ju thash tu në Dubai janë ndryshe, këtu ju peshojnë sa centimetra je, sa kile je. U peshova, dje kisha vite pa u peshu, u tmerrova. O e Rihana, u tmerrova. Ja që isha shnosh, po ja i shumë. Ja me qesh. Ua, kam bipolaritet edhe qesh edhe qaj, kam bipolaritet, jam e smur. Me të shkon ke psikologu, këta më mbyllin me në klinik, më. Kam bipolaritet. Po se vjen dhe me qesh pranaj. Se vjen me qesh se kam hallin të madh, edhe vjen me qesh sepse jam në situatë shumë të keqe. Jo 150, jo. Po më vjen me qesh sepse halli është shumë katastrofë, kupton? Kur shkoi jeta malore. Thua, o zot, u peshova, unë mendoja se isha ke 90 kështu me menjën time 100. Kur hypa aty. 107 kile. Kur e shef me sytë e tuja tre numra. 107 kile. Ah, thash unë. Ah, thash unë kështu. Ah, thash, mamma mia. Pak ishte. Mos më duket aq e madhe vetja për zotin. O njerëz, edhe kush më shef në realitet, më falni se jam veshë çik kështu për 107 kile, ku i kam to 107 kile më vlla? Prit. Pa kam internet se kur lëviz, kofshat i kam shumë të mëdhaja edhe barkun. Si mund t'jenë këtu 107 kile? Po bëhem meme. Po bëhem meme, sot unë. A kap interneti pa? 107 kilo njerëz. Kofshat i kam të trasha, unë e di. Po pse me 107 kilo? Mu i jepja maksimum 90. Jam 90. Unë i jepja maksimum 90 vetës time, për zotin. 90 thash me menjën time. A shumë më shpeshja. Bo, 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 bo. Zoti e madh si ka mundësi. Jetë robi aq i shnosht. Jam e shkurtër si mut, jam si mut. Jena rac xhuxhaç, rac muti. Njëni ma i shkurt se tjetri. Eve. Piç ka somës. Edhe cicat për shënë, po janë gjithë dhjame që atë cica shkam unë. Çdo gjë është me dhjam ke unë. Çdo gjë është me dhjam. Këtë veç i grosh. Veç i grosh. Aftë zoti. E prap nuk e lëshoj bukën, jo, nuk e lëshoj bukën për qamet. Nuk e lëshoj. Për qamet nuk e lëshoj bukën. Katastrofike. Kam bo grosh. Se ka ra krizë ekonomike, qa me bo? Do hajmë grosht. Shiqa grosha. E kam bo vetë. Ja. Ka edhe 3-4 copa mishi, po kanë ra në fund. Ah, me det unë e shkreta. Ah, më vraftë zoti mu. Ah, më vraftë zoti mu. Aman, ore, aman. Zot na fal. Për zotin. Duhet ngela të thonë do ikin xhami, s'kam rroba, me s'kam rroba, duhet me ble rroba, po s'ta fat me hik atje. Duhet me hik xhami, o lal, s'di me u falun, po paktën një lutje di ta bëj. Një lutje. O Rihana, faleminderit e zemra. Një lutje di ta bëj unë. Po s'kam rroba. Se atje duhet më lozh gjithë. Aman. Qa do bëj? Aman, aman. Ty shado. Pse më ty që të lozh, jo drejsh? Së gjë gjë ty, jo, po mu më zë keq fare. Mu më zë keq. Hajde më, dhe është mirë, mirë, si gjithmonë s'ka dalë, jo, duket që këtë herë kam qenë mërzitur. Nuk e pashë me lis. Ma çoj që ke Instagrami. Ose në TikTok, se më thanë 2-3 veta këtu, po s'e pash dot. Ishe.